Queen in jas misel neni vedet jeto. Oni am zoe da sat jas ina rekthi meni vedet jeto jas meni video ku zoe se da ka bo plan da me thon. Ju kum kallzu se ka me bo diçka po ne se jas ket video kena bo ni pjes te mo ti te mo ni pjes ti te tani ka me mo ni pjes mos u ishmi ka zoe ni pjes ti te ka kena me bo. Pas ju jas se nian po moment nuk e kam ni kuti do me thon te mir do mo pe bas ma shum ça kam plan me bo. Edhe sat jas do me thot qeni ka qeni kena ble 2 Pioneer ka 1600 watt edhe njerëz nuk e kanë bërë video atë ti e blej pa ushtjes nuk i thash atë djole se jam të bëj video kështu që gjithë ku po baj njerëz plan me blej diçka nuk shkej njerëz mi thon se kam e bëni video por kështu që njerëz video të tjera ku të blej diçka baj diçka keni me po bashk më fani do të thonë ku të shkej ato mëna pa me blej edhe bën ana i domo video të tjera çfarë bëjnë kështu që njerëz vjen kës nëse keni po se ti blej me po domo ti paket, paket 2 co pa i kena pionera ka 1600 watt dhe më thoni e s'kina mi amuntu të katërit po për momente njaz e kam e një kuti po aja kutia njaz nuk është bash e mirë dhe më thosh një kuti ma mëti që e ka posë të zoj po këtu janë tepe të fuëta dhe më thoni njaz edhe qatë kuti këtu e lipe ma të madhë dhe më thoni lipe në hapsi ose ve ma të madhë përse që njaz të e kanë po aja kutia shumë e vëgë qatë du më thoni njaz dhe më thot i kena blej këtu e kena posë edhe yllën për yllën e latër të është përmejtën jam vetë në kërë edhe vekta nuk o një regjistim dhej me të nesi ka dole regjistime pa ta është kena me që me regjistru edhe baj edhe një video njëz ka të shkuj në për me bo regjistimin tje dhe më thot kontrolimin teknik do të me e këfil në pasive se unë prejk edhe ato kena bo një video tipet fërët kështë që njëz nëse jine ka e për të një qatë video kësha lu të në bane like këtë video jep një minimin e juv edhe a ju pëlqen këtë video do më thot mi bo si sene me vekte edhe shumë një që më këni thot vazhda me bo se përna pëlqen, kështë që njërë nësë ju pëlqen këto video të zove kam i bëllë gjithësysh për ju kësha lut juve tonë njërës me bo like këtë video, bane follow në për Instagram ku më keni nësë së më keni alohë një me shku me bo dza pik bëme këse kam Instagramin edhe bane subscribe channelin tonë i kena dikun mi 3120 subscriber ti shkoft shumë jemi pas mëri 3200 dhe në fund vitet dhe më oqë ti vitet se goti e lam edhe qa du mi thonë jesh, përsej se kom i pëllqy, kina me po një video nal ku ti qej ose në kërë ja u kalëzaj janë 2-12, qa të më thot 2 pionera 12, dhe më thot malëci është 12, 30 cm i kanë edhe këto njës kanë fuqi, dhe më thot të tolin se e kam plan me po në kërë është dikon dhejnë 10.000 watt që që kam plan onë njës 10.000 watt dhe më thot milon vektar edhe më veshë edhe në për 2 tani njës është në fund 2 kam janë drejsh dhe më thot muzik më të fuat. Kina mi andru këtë paritat këtë që që ka pasot dhe si përmeti nga pasat kina mi andru këtë këtë dhe më kina mi abon një sistem më të fuat nashtë janë gjithëm ka 2 zvushnika nuk e di kështë që njës ju dua këtëve jina të shkunja që tashin banej, që tashin në fushkësuf të rethe edhe shkujna njës atje në banej se edhe tja u kalëzë e i dhe më thosë vëshni ka që i dukën kaj që që njës shkuj! Une e kleva ka mirë për matë që shini ka shini kem pioner, firma e pionerit është e kina tësë vë 312S4 dhe më thonë njës janë dhe për i zvëshni ka të pionerit te për të fuë dhe më thonë njës dhëna tash shadu më thonë njërë une kina mja mund tu. Po është puna njës se e kina qitë kutin. Kja kutia njës është vesh për ma dhine ke sheni në është kërkon kja kuti. Po kina mja mund su dhe thone me mund tu. Kja është kogja e mje për bas, po njës që shi vinë këtë në dy zëshni kap dhe më thone nuk ban kja. Po nëve që kina me mund tu, kina mi mund tu dhe i sot kja bëjnë kutin komplet edhe patat kje që e kemë kërkon. Në njës ka dhe më thone unë po du me pozicionu kamerën dhe kënë është po du me qelë më thonë njës tash qelë ka janë se tash shumë i të në tëjnë që të najt ku ka e qelë po e kena qelë njës ku i kena këshu ku i kena blej ka dhe njës i një ka e shini këtu i kena Champion Series dhe mod Champion i të janë edhe njës të guna mja po të bosë dhe lësanet e kanë edhe një aplikacijan e kanë i një ka e shini qëtë dhe mod që ka është nga ka zemë për basë për një nuk n shkelesh ka plat high power, kështë që njëzën e për nuk e dija sa janë qita, më duke se qita nuk janë, du të mi qenë dhe kështë njëzë për montej telefonin edhe shkujna me si unboxing edhe në montej kështë njëzë shkujna njëzën e montuva telefonin, njështë ta të rëzivi që të nuk ina të bo me GoPro, pasuje se telefonin e ko po me matë mi, pasuje se ina mëra në njëzë edhe vishë të hiu e vise kështë atë të njëzë kështë ok, jene ka e shene 1600 watt max. Unë e shpela gëjnë e kutin
edhe puna ka zënë në afesisht faku t'i e njëz i vy. Puna ka zënë që faku t'i e na vy. Në më thonë njëz është modeli i ri i pionerët. Që dhja qide që shtë. Pas ka... Nuk kam as t'i për momentin të këtë. Njëz, vishë këta marrë një thikë si shpejt edhe këthejmë pas pak. Ok, njëz, unë e mua karambitin. Nu ne-aș putea pune asta pe cop. Camera mir, mirăște. Hai să vedem la. Ce fan. Ibi, bă, la pasca. Vrei, da? Ok. Că ne-aș mai cauza normal pe montem. Pas ka një fan i gjitë, se pas ka për me gjitë ona është një një këti. Më njëz një dhe një kënë të navim pas ju se mor të e po rejten. Që po thet me prej që to. Kjo është njëz atëm për qka është kjo. Kjo është ku ta më nëtë një këtin e të mojë këtin e rej. Edhe më një me qi që to dhe me ditë ku mi abo birat edhe me prej këtin. Okej. Kjo nuk e di, që shko bëllime i stekeri që me shkohë e nëzë më mirë që shkohë e shkohë e që të stikërë në kohë me shkohë për dhej që shtëm që njerëz nuk e di që shkohë vore në shkynat e e që të mëra në është që të mëra më njerëzë në të gjemë e rikin e qëtë që shtëm njështë tipër i në shumë. Në të tim njështë ma nuk ka kërgjë fatë është. Ka më nga me hek. Në reklamat në të tim nuk nga vy njështë. Qështë të tim njështë bishë. Por nuk di atim shrofa të koj u kem. Edhe që për pas ka njështë këtë farë në gjitësën për mirë në gjitë. Edhe i kem shrafa. Ok, në pilon që njështë. Njëz, gjaj e onë të kërka. Ok. Edhe që shpenë me, që që kjo është. Ok. Nëzga buf, që njëz i kohën 2 kila e gjys, a 5 nuk i kohën, nuk i kohën. Edhe njëz me 2 shpet shumë zë. I kohën tejrat mja buf i direk i paska. Nuhon një një gresinë, i direk. Nuk i ko mja mëntu kështë edhe mo mja cilë është njështë e koka dhe që kështë me tejpër bisht e koka njështë dhe me qatë dhe mjë thon e dhe o koka mëne me që të dhe i ka mëne mëke njështë dhe me qatë dhe me thon tash na i ke i këmë qita qështë qështë njësë ka rambitin të lagej, së zë po prejna, njësë ka dine me bërë. Ta është kina njëtë edhe të dyken. Shumë i rone, da. Shkëm ma shpejt. Njëtë se anë është njësë. Të dyrë pasane. Nuk jam më të kobla të reja. Kje po qilë ka dhe kështu kone e pjeke. Mërëna së fësën. Edhe të besej se dhe kri ko njëtë atë sen dhe njëtë shohë dhe dhe të. Të kje është të lashë atë. Qështë. Edhe që shtë njëzë. Edhe kënë njëzë është i njëjtë. Pionera unë është oka i shkun. Tejra që të, edhe njëzë atë me kohë të dhira me shkun me mundë të temë. Edhe shkujna si shpejt e kam janë duko dhe koblat. Edhe njëzë i një ka qime shpejt i ma të dërë.
Ja, ne sot me fond tash kena me më tempo, po shkina pak me skip, dhe sot janë drizi kovat edhe shkojmë, njës me më tempo, që që njës, shkojmë. Ok, njës, tash këto e edhe në të më tempo, qa kena me bo, vishë të me gej pak kamion, të një pas ka bo dhe tira. Ja, më njës, qa kena me bo tash? Tash njës, kena me mundu dhe të në qitë këti, po kja këti është e vegel, normal, po dhjet është e vegel, sa tash njëve në vinë dy kova që se, edhe normal që njës nuk kanë menejt për gjithë në këtë kuti. O topi nuk ka dhejqe ta, se shumiza ta shumë të një nëza në është taj lenë, nuk kanë milon njës, po. Vesh të kanë menejt dhejtë të jene, so ja bojna kutim tjetë, dhe më thonë njës, se kjo kuti është e kom posë ma herët në vektër. Edhe po shumë e mje njës, po shumë e vege, në më për 20 vëshni ka është te për e vege, ta shumë e njës atë në bo. Da, dacă și eu să nu pot plăsa în nas. Deci tu mai vreau să o cai șcun, ia pe ce pot să pasă. Tu să te cheți pe nas. Și tot pot să te cheți ca tu tei la șcun până îți ala la de a merit la. Așa. Și să vei face. Ja, dhe tani jam të tërë ato ditejra dhe nuk po me bërë vime dhe tjere. Se me pa ishte mama njës pasuje se pas kuva pak e shumë ftuf edhe më rama i kemë mamë dhe edhe një atë më të pinë se pinë se u qëke dhe dhe të dy fije të më shumë i punë të asë një atë qëte ja më të një atë pinë se ja më i detë në njërë. Përsej se përse nani në pas ka të këtë gjatë pashë në në tërë. Erë bum, mirë është. Në bëmë në së të bum. Në së të këtë të në më në nësët. Më në jazë. Oke, që është në jazë edhe kja. Ashtë që të. Cilat i mundtum, vesh vek që edhe nja në mojë për sigurri a në kojpë. Sopar, sopar për dërë, ka minunës është të tërë. Për ta që kemi problem, minunësën, që në njëzit të dovan problem për që këmë bo, në medit se lështë minët, për bon. Që në lëmbi a eke, që këmë plusë, dhe medit se më plusë, edhe nja njëzë, plusë, plusë, se njëzë në sëndurës të vatëm, është punë është qëtë. Mihështë. Ta shka nga bjen kjer në dhe se shtik qëte qëta dhura ok, nuk i di njeza i kemi kjer dhe dhena qëte nuk i di a i kam malcis njerit në dhe që jo në qëla ishë në mështemi ato të papira të reja në dhe që pova qëte so, për njeza. Motor është qëj, nuk njët bashkë, dihet. Njëz, e mu ka bo mashinën. Ti ma desane që të, ti pakinë të një shumë e dhejt. Ti më dhe këtë zja me krimë punë ku i kemë shofat. Më njëz, për zvështin ka teve të folja në qëta, për është të dhe posë i tejes.
edhe kë një azu kryt, as vishkuj në te i dyte. Një sta që edhe në te i dyta, përse që një sta këshirë ka i djenë. Më duket, qëto kam i ro. Ta të syrinë se kjo këtë tjetë është tjetë t'i kuklinaj. Plusën t'a shpedi mu të cëla, që kë. Qëto jo vojnë atë dhe fesht. Edhe plusën e kina qëtë uqinë. Qëto, po kop, edhe kë. Ja baj një zmelon se së po kam meva me abo, jem e thike me najsan. Edhe kukri. Okej. Njëzë në që du me bo, që du mi hirë këtë, në bo me qënë në kërë, e bojnë e një test në fund, edhe ti i këtë dëse në qëtë se lukë më ka bo ma në në bani. Kështë njëzë, shkujna ku qëkujmë kërë, kështë e kësë. Njëzë, ta shi në allë këtë në kërë, jena po në ishë përdu, mi u kaldu njëzë, kja është, ta shumica kalën të fotë za, kalën të fotë za, qështë e ki bo kështë e një, unë njëzë Po qalla, cenet, njës që tu janë kej, po ne qëshini ka jeshini kej ku tia është gjyshe këni. Po këto nuk kam i alo për gjithë, është edhe këtë bufirin e vishtë e lizi që të pusht i kohë njës që shtë. I një ka jeshini, të. Po njës alo kohë ba senet, që ne po du pak një bo me letë kalte, i një ka jeshini alo sen s'ke në ndëjqë. Që në ato është kjo e zvushniki, tjetë e kje ku tia njës një kohë me mitë vishtë pesherë një, të pas ju e njës se. Në hodë pas njëherë për mas nuk mu i ulli kërkan. Dhe sot janë drejt që i kejt mje, për dhe më hodë dhe sot janë bojnë një kutit më dhe sa dhe plike. Kështë që njëzë një kërshini, këtu është pionirë, onë nuk du mja dhe zonën. Për asy e sashë është notë dhe halo sans këmë në rejtë, këtu e një kërshini koblat. Qa du mjë thonë njëzë, nëse keni qef me bo një test, më hodë me tja dhe zë bosin, kërej dhe me thonë, me kështë qysh po bojnë, me anë në kërë dhe jashtë, ju kësha lu tonë, bane komend, sot mëni, anë e du mja në njështë, dhe asy e se... A gjina këllatujnë, kështë njëzë nëse keni qef me bo një video që është dohet, ju kështë alitone e banë e like të video që që njëzë është me e kriva këtu e po që është e mundu në pala nuk ndërish mje se kështë nuk ka me nejtë kja normal po njëja kina me lonë qëtë, kështë njëzë nga përshkyna një adin banes edhe kina me përfundu video në tja, kështë njëzë e po të atjen në ka dhe me thonë që shotë ju duk onë njëzë nuk e këmë lejzë muzikën pasyve se është puna se banë shumë sezoni madhë është tipe bossi dhe nuk kanë qëtë me të ngu ke kanë me të fërë të kujshite me nëse keni qatë një asë dhe me fërë me bo një video që është duket ose që është njët bossi po të është nuk kam një mikrofon që e ko bossin se telefonin njësë të ma qitë shumë kesh dhe asë që se s'po më në regjistan bossin dhe me fërë kena më mënu një asë nëse keni qatë me bo qatë video që në hune që i mërin që ke video 50 like dhe mo video e këm bo këgja ma herët njerës dhe mo të ashtë fundin jam të ja bo që tashtë të vidin dhe me foto në kërri këm bo këgja herët po s'këm post ku mas punve edhe që tashtë jam të ja bo vidin dhe me to pjesën e fundin kështë që në këm ujtë të postu këtë video pasu se janë koda vloga dhe sene për Halloween që atë mi thonë njerës, bane like këtë video, jeb ne minime një për këtë video shpesej se komi ju pëlqy mundtime dhe me thonë atë që që gina bon këti këtia njerës është vish pes herë ose vish për një ku dhe i sot jam mundtune një këti të modhe te për të fuat këna me bome na i fat dizajni që mu e gjojt tash nështë jam rej vetë këti nuk e di njerës, nështë jam rej vetë të bojnë atë video që që njerës duhe kajde që i mërin 50 like njerës këna me bon një video tjetër në malë dhe më thonë se se për nga nga kanë edhe ja lejzëm zonin nëse më e gjoj një aplikacijan se na motë së bosin pësej se konë jasë për nuk umë lypë vish me në rejtë bosin po për edhe ato dhe më thonë e bojnë edhe ja mosën bosin nëse së harajt jasë ju duha kajtë njasë banë e like këtë video shpesej se konë mi përqy nëse i mëri në 50 like e video jeni matë mirë vëdhe njasë banë i shirë fulle me për një mjetë nëjse për 3100 subscribe atë gjallajt nuk e di së anë qëtë ditë për rritë njasë tashina të në rejtë edhe AdSense dhe më thonë për porët pasyje se nuk ote ma njoftë Kosova, dhe më ote në Kosova nuk ote mi njoftë IP dhe më thonë post-kodin ose s'pëdi që shmi au shpjegu pas dhina me po për mes Francës, pasyje sa tjerë më jetë alvove edhe nuk përna vinë të në Kosova dhe më thonë aja
kur disa djenë, në fakt, do të me mëj, po kjo gjak gata kom po, po nuk më ka mëjt, ashtu me prit një muj njaz, dhe sa mëj, dhe me bo si reset, dhe me thonë, dhe me ndreq, dhe me adegu vlovet atje, ose dojve në Amerikë, ose në i kujtë si kam taj, ashtu pasyje se, për do post kurdi në Kosovë, nuk o të nga gjetë atësince, dhe me thonë pasyje nuk e di, që që njaz dhe asë si në Evropë, po nuk është të nga bo. Që që njaz duha ka e të bane like këtë video, një në video tja që ka baj, që nuk do në bane like që i bëjnë 50 like në apo atë video, so së s'ka robua. Që që njaz duha ka e të, një në video tja që ka baj e dhe, peace out.